Vim sërish në studio të dashur miq, do të flasim për një problem vërtet të madh në fakt, në mosha specifike, do të flasim për osteoporozën. Unë kam kënaqësinë që në studio të kem mjekun Altin Erindi, mjekun e mjekësisë fizike dhe riabilituese. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se vjen. E fillojmë nga ajo, çfarë është osteoporoza? Osteoporoza është një çrregullim metabolik i kockës, i strukturës kockore. Do thotë që kemi një çrregullim midis raportit të numrit të qelizave osteocitëve që krijohen në strukturën kockore në krahasim me ato që shkatërrohen. Dhe kjo është osteoporoza. Një kockë e cila është te mase porotike dhe që është me risk maksimal për të thyer. Për të thyer. Cilat janë, po themi, problemet që shkaktohen në fizikun e një individi me osteoporozë? Osteoporoza në të vërtetë nuk ka shenja të dukshme. Pra nuk ka dhimbje, nuk shkakton problematika të cilat një individ mund t'i dallojë. Përgjithsisht osteoporoza është një armik shumë i fshehtë, shumë i heshtur dhe gradualisht e kthen kockën në të thyshme. Dhe në shfaqjen e parë të vetën, përgjithsisht e ka thyrjen e strukturës kockore. Atëherë fillojnë dhe shenjat, që do thotë nëse dikush thyen artikulacionin kokso-femoral ose si thua galganën, që është dhe rasti më i shpeshtë i thyerjeve si pasojë osteoporozës, kemi më një shfaqjen e dhimbjeve, problematikave, hematomave, strukturave që shkaktojnë një frakturë, një thyrje. Kurse në realitet gjatë kohës normale, pra gjatë jetës normale, ajo është e padukshme komplet, pra nuk është e padallueshme. Si duhet ta dallojë një, po themi, njëri i cili ka? Përgjithsisht osteoporoza nis në tre format e saj, nis në fazën e parë në menopauzën ose në andropauzën. Menopauza tek femrat dhe andropauza tek meshkujt, që do thot një individ i cili fillon të ketë fazat e moshës ku fillon ndryshimi strukturave hormonale, ai bën një kontroll normal në anë të DEXA-s ose me formave të lazerit që kanë dalë tani për vlerësimin e strukturës kockore, dhe atëherë dallon osteoporozën, pra merr një informacion të saktë për situatën e kockës. Forma tjetër është e kontrollit është përgjithsisht pastaj në formën e dytë të osteoporozës, që është mbi 70 vjeç. Është gjithmonë e rekomandueshme të bëhet çekime të strukturës kockore. Një formë tjetër, forma e tretë e osteoporozës, është forma që shkaktohet nga mjekimet, format e kortizonikëve. Kortizonikët janë të famshëm për ndryshimin e strukturës kockore. Dhe kushdo që merr një mjekim për një kohë gjatë me kortizonik, duhet të bëjë një vlerësim të strukturës kockore, nëse ka filluar të shkaktohen problematika nga ana e strukturës kockore. Nga ana e strukturës kockore, kështu që themi në moshat e reja osteoporoza nuk është prezente, vetëm në rastet e një abuzimi shumë të madh, po themi me medikamente? Me medikamente, përgjithsisht format alergjike, për shembull ku përdoren shumë kortizonikët, dëmtimet muskulare, dëmtimet artikulare, ku sot përdoren kortizonikët, sidomos në vendin si dhe kujoni, ku përdoret goxha kortizoni, si mjekim. Pra duhet jemi mjekët pak më të kujdesëm në sasinë e kortizonikut që përdorin, sepse përgjithsisht kortizonikët shkaktojnë, është një nga problematikat më të rëndësishme shkaktimi osteoporozës. E cili më pas sigurisht që shprehet e ndikuar edhe nga mosha, do të rrisi predispozitën për të patur një... Për një patur një frakturë, e cila ka një kosto shumë të lartë pastaj për mënyrën e jetesës së një individi. Ka një periudhë, po themi, të shkaktimit të sëmundjes, sepse besoj që osteoporoza nuk ndodh më një herë. Osteoporoza është një... Që kockat dobësohen për një herë, absolutisht, nuk ndodh një, si thua, një dëmtim i me një hershëm i strukturës kockore. Ndryshimi metabolizmit kockor do një kohë shumë të gjatë. Përgjithsisht, nga studimet që janë bërë sot, vlerësimi i ndryshimit strukturës kockore është gati 5 vjet mbas ndërtimit të ndryshimeve hormonale. Flasim për menopauzën dhe për andropauzën. Flasim mbi 62-63 vjeç fillon andropauza tek meshkujt, ndryshimi për masave ose sasisë së testosteronit që hidhet në strukturë është më e pakët, kështu që fillon faza e parë ose osteoporozës, ose tek femrat mbi 45-50 vjeç ku fillon menopauza e pastër, duhet rreth 5-6 vjeç që ajo të vendosi osteoporozën si patologji. Si duhet të sillet një njerëz përballë kësaj sëmundje? Kjo sëmundje faktikisht ka sot shumë mënyra se si është bërë, se të është tretimi i saj. Gjithmonë rekomendohet parandalimi, faza parë. Do thotë që në qovë se dikur ne vlerësonim si një gjithë pa shumë vlerë të lojën që ne bënim kur hypnim në përpem, luanim në mënyrë të fort, pra bënim pliometrin,
që është kërcimi nga vendi, lojrat e shpejta atje atje që kemi pas bërë dikur, sot vlerësohen se kjo që ky është mjeti më i mirë i parandalimit. Pra, aktiviteti fizik në moshë të re bën që struktura kockore të jetë më e qëndrueshme në moshë të madhe. Do thotë një nga gjërat e para që duhet të kemi parasysh të investojmë është që edhe fëmijët e sotëm të bëjnë sa më shumë aktivitet fizik, sepse mundësia pastaj e shfaqjes ose poroznim moshë të madhe është më e vogël. Aktiviteti fizik në moshën vet kur fillon menopauza është shumë e rëndësishme. Do thotë që të gjithë si menopauza si andropauzat e meshkujve duhet të bëjnë sa më shumë aktivitet fizik, do thotë në terrene ku ka mundësi të ecin, të vrapojnë, të bëjnë jogging të lehtë, sepse ajo ndihmon tej masën në përmirësimin e strukturës kockore. Qoftë edhe 30 minutë e famshëm të ecjes ditore. Absolutisht, ai është rekomandim standard, pa ai ka është rekomandim që vlerëson për gjithë strukturën e organizmit, domethënë ndikon edhe në problematikat kardiologjike, dhe në problematikat e strukturës kockore, dhe në problematikat e masës muskulare, sepse për shembull osteoporoza është e famshme që lidhet përgjithsisht me frailty, me sarkopeni, pra me humbjen e masës muskulare. Do thotë që individet të cilët me kalimin e kohës e humbin masën muskulare, normalisht vlerësohet që mbi moshën 60 vjeç kemi humbje 20-40% të masës muskulare në moshë në krahasim me moshën rinore. Atëherë kemi një ulje të aftësisë muskulit për të shqyer dhe kockën, pra për të ndikuar pozitivisht te kocka. Kështu që të dyja patologjitë shkojnë bashkë. Dhe normalisht nëse do të kishim dhe fraktura pas sa shkaktuar nga osteoporoza, do të kishim shtim akoma më shumë të sarkopenisë, pra do të kishim patologji mbi patologji mbi patologji dhe individi pas sa shkon drejt një jete shumë të dobët nga ana e cilësisë së cilësisë të jetës dhe normalisht me vdekje të parakoshme. Kemi të bëjmë pra drejt për së drejti me mënyrën e ushqimit, mënyrën e jetesës përgjatë gjithë viteve, nuk është se osteoporozën e mund ta ndalim direkt shkuam 50 vjeç edhe bram. Duhet fillojm aktivitetin fizik, vetë që në këtë moshë në çdo kohë duhet të bëhet aktivitet fizik. Dhe sa më shumë që bëhet, aq më mirë është për strukturën kockore, sepse i mbajmë të gjalla. Aktiviteti fizik pliometrik konsiderohet si aktiviteti fizik më i mirë sot për sot, sepse nëpërmjet goditjeve vertikale, për shkak siç është dhe në figurë, normalisht ne ndihmojmë në strukturën kockore. Kocka bëhet më e fortë, më e qëndrueshme, më e cilësore në strukturën e saj. Prandaj edhe aktiviteti pliometrik ose me antkërcimeve të vogla ndikon pozitivisht në strukturën kockore. Ecja e shpejtuar, po themi apo vrapi i lehtë do të ishte perfekt. Plus marrja e vitaminës D dhe kalciumit rekomandohet përpara fillimit të menopauzës. Sepse mbas menopauzës është parë nga studimet që vlerat e marrjes së vitaminës D dhe kalciumit janë shumë pakta në strukturën kockore. Më tepër preferohen bifosfatet, pra strukturat e fosforit, cilat ndikojnë ato pozitivisht në përmirësimin e strukturës kockore dhe aktiviteti fizik. Që është shumë i rëndësishëm, duke dalë shumë në përfundimin që personat obez janë më të prirur për të patur, besoj. Po obezët sepse kanë inaktivitet, është inaktiviteti në mes, domethënë, dhe inaktiviteti normalisht shoqërohet me çrregullimet pasaj të strukturës totale, si me ulit masë muskulare, pra kemi një shfaqje të parakoshme të frailty, pra të mungesës së cilësisë jetës për një individ, sepse duke pasur më shumë gram ka më pak muskuj, ka më pak mundësi të bëj aktivitet fizik, se tu është hyrë në një cirkuit vicios negativ dhe smundja shton smundjen. Ky është koncepti. Po themi ka simptoma një person i prekur nga osteoporoza, juve përmendët pak më parë që nuk është se ka dhimbje. Nuk ka. Po a ndodh diçka në organizmin tonë? Momentin... E ndjen individi vetë që ka këtë problem në trup? Përgjithsisht individet nuk arrin të ndjenë. Tu është dhe problemi kryesor që ka osteoporoza, pra është një armik shumë i heshtur. Shumë i heshtur. Dhe shfaqjen e tij të parë si patologji individi e dallon vetëm kur ndodh një frakturë, pra një thyrje, që mund të jetë pastaj në nivelin e korpusit femoral që thamë në nivelin e kontanës, ose në nivelin e shtyllës kurrizore. Për shembull kemi raste të tjera kur kemi thyrje në vetvete të vertebrave si pasojë peshës së trupit. Ose pastaj kemi raste të veçanta, pastaj dëmtime të artikulacionit talokural kur zbresin shkallët, nisin shkallët, janë raste më të rralla. Sa të rikuperueshme janë këto raste dëmtimesh? E keqja e vetë kësaj patologjie, pra osteoporozës, është që gjithmonë shkakton sarkopeni. Do të shkojnë bashkë me humbjen e masës muskulare dhe përgjithsisht kur ka një frakturë, linjat standarde janë ose nëpërmjet protezimit, për shumë koksa femorali përgjithsisht është protezim, ose në përmjet një kirurgji e cila kërkon një kotë gjatë pas taj të rekuperimi, që desa kockat të njitet, struktura të njitet, ose format tjera kur kemi një fraktura për shumë që vendosen format alçinosura ose ortopedike për blokimin e plot të lëvizjes artikulare. Atëherë çfarë ndodh është që normalisht kemi një humbje të mëtejshme të masës muskulare.
Kështu që është shumë e vështirë pastaj rekuperimi, domethënë kthimi në jetë normale. Kështu që vetëm kirurgjia do të bënte, po them, në një farë mënyrë punën e saj, po edhe në këtë rast edhe kirurgjia ka problematika të mëdha, sepse normalisht individët pastaj kanë shumë vështirë të ngrihen. Edhe në një moshë të caktuar, e cila është edhe vështirë, flasim mbi 50 apo 60 vjet, kështu që normalisht. Po hyrja mund të vijë edhe 70 apo 80 vjet, që kemi pasur rast. Gjitha sistemet janë në rënje, edhe aftësitë për t'u rikuperuar mbrapa janë shumë më të vështira. Kurimi si bëhet osteoporozës? Është i vazhdueshëm tek individët që e konstatojnë që e kanë? Kurimi është gjithmonë, si thosh, është duhet të ndryshohet mënyra e jetesës. Domethënë është vetëm një zgjidhje që kanë individët që janë diagnostikuar me osteoporozë dhe mundësisht osteoporoza të kapet që në fazat e para të saj. Nëse kapet në fazat e para, gradualisht me anë të aktivitet fizik, me anë të një jete shumë të kujdesshme, jetë e cila do të ulë një çik sasinë për shkakun të strukturave të mishit, ku ka shumë proteinë, sepse është parë që sasia e madhe e proteinave në ushqim ndikon negativisht në strukturën kockore. Pra duke shtu aktivitetin fizik, duke eliminuar një pjesë të ushqimit jo të saktë, duke marrë ushqimet që kanë kalcium, kanë mjetet mira strukturore, ndihmohet struktura kockore. Gjithashtu dhe banjot e diellit janë ndikues pozitiv, sepse shtojnë kalcifikimin e strukturës kockore, pra aktivizojnë vitaminën D dhe përmirësojnë funksionin. Edhe ndikon, kështu që periudha e verës është ndoshta më e mirë. Është rekomandimi më i mirë pra të kenë edhe ujin, edhe qëndrimin e diellit ta kenë kuptohet brenda orëve që rekomendohen nga ana mjekësore deri në 11. Medikamenti nuk ka. Medikamentet është format e fosforit që rekomandohen. Ato. Dhe më pak kalciumi dhe vitamina D, më tepër do të rekomandonim ushqimin me struktura ku ka qumësht kosë me ratë, cilë ndikojnë pozitivisht në strukturën kockore. Duhet keni parasysh që sot kemi strukturat të polifarmacisë, për shembull një nga kongreset mjekësore më të rëndësishme sot që bëhet për geriatrinë, që është Repozi 2015, është kongresi fundit, një nga problemet që kanë nxjerrë kryesore është polifarmacia, pra shumë ilaçe, shumë mjekime për individet, ndërkohë që individet pastaj nuk arrin dot të marrin vesh të efektet e gjithë këtyre mjekimeve. Duke llogaritur kuptohet që ti merr ilaçe për çdo gjë, sot ka ilaçe për çdo gjë. Sidomos që ne shkojmë edhe direkt në farmaci dhe abuzojmë. Normalisht kjo pastaj shkakton që këto ilaçe kanë dhe efektet ndërvepruese me njëra tjetrën e me radhë. Pra duhet kemi më shumë interes që të fillojmë një jetë tjetër më të mirë, do të thotë jo ta përkeqësojmë nëpërmjet gjithmonë ilaçeve. Mjeku kam iden. Ai do të jetë i dhënë. Sa më pak ilaçe mundësisht dhe në kontroll mjekësor gjithmonë, jo drejtpërdrejt farmacie. Të vazhdueshëm sigurisht, mënyra jetesës është e rëndësishme dhe kjo është këshilla kryesore, besoj. Kjo është kryesore. Për individët, qoftë për të parandaluar, por edhe për të dhënë për të ndaluar efektin denigrues të kockave në trupin tonë. Të falenderoj shumë që ishe sot me ne dhe na shpjegove më tepër. Ishte kënaqësi. Të dashur miq, ne do të rikthehemi pas pak.